Atentati në qytetin e Vlorës ku ka mbetur i plagosur aksidentalisht dyshohet se si objektiv djalin e një biznesmeni të njohur në këtë qytet dhe bëhet fjalë për Ines Hajrulla, djali i biznesmenit vloniat Robert Hajrulla. Atentati në Vlorë ku një person mbeti i plagosur aksidentalisht dyshohet se kishte si objektiv një të dyshuar, si pjesë e grupit kriminal të përfshirë në dosjen e zhdukjes së bujqme në qytetin bregdetar. Burimet nga grupi hetimor thonë se bëhet fjalë për Ines Hajrulla, i cili në vitin 2017 mbeti i plagosur rënd si pasojë një atentati me eksploziv në makinë. Ai u sulmua në zonën e Lungomares pra një kompleksi që njihet në pronësitë e Edison Harizaj, jashtë quajtur i Kumbari ose Faqe Diegur i vrarë në Durrës. Burimet thanë se ai u vunë qendër të një sulmi të koordinuar nga dy grupe personazhesh që udhtonin me makina të ndara. Para lokalit në zemër të Vlorës ata shkrepën breshëri Kalashnikovi, por objektivi ka arritur të shpëtoj. I plagosuri mbeti një kalimtar identifikuar si Dajko Cenodemaj, i cili ndodhi në zonë për një kafe. Pas ndihmës mjekësore, ai tregon se ka parë luftë në mes të Vlorës. Pam një forestrat vinte nga lart, qelloi nga të dyja krahët dhe nga forestrata dhe nga ata që po vinin në këmbë qellonin me armë. Të gjithë u futën brenda dhe në atë moment pashqjakun nga këmba. Aty pashë kisha marrë një plumb, dëshmoi plagosuri. Gjithçka mendohet se është filmuar nga kamerat e sigurisë në bizneset e zonës. Më pas makinat janë larguar me shpejtësi. Mjeti i autorëve, një forestrat me targa të falsifikuara, u gjetë djegur në babicë të vogël. Prandaj sipas burimeve u gjetën dhe arma e zjarrit Kalashnikov, të dyshuara që u përdorën për sulm. Nga aty policia e shtri operacionin në kërkim të autorëve të dyshuar edhe në Shushic, por pa rezultat.